Pas një shkëputje dymujore, ekipi vllaznisë së futbollit femrave që prej javës kaluar ka rinisur stërvitjen në grup. Trajneri Nikolin Leka është i mendimit se gjatë kësaj periudhe futbollistët e këtij ekipi do të bëjnë më të mirën për të kapur formën e duhur, ndonse periudha e fundit që ato kaluan ka qenë shumë e vështirë për ta. Kemi që javën që në fillim të javës tjetër që kemi filluar stërvitjen, stërvitja do ecë në mënyrë shumë të mirë. Vajzat janë të punu me dëshirë, pavarësisht pas dy muajve pushim në përshpi, me gjithë se kanë bënë stërvitje individuale, por gjithë se stërvitja grupit është tjetër dhe vajzat janë të përgjithshme e stërvitjes. Po të shi pak a shumë të të nikojnë, si në gjdo sportist tjetër, edhe të femrët do të nikojnë pak, por shpresoj që me stërvitjen që janë të bënë me dëshirë, me gjendjen që tregojnë në stërvitje, kam përshtypjen që do ta marrin rimarin veten shumë shpejt. Po të shi na do jenë të punu gradualisht dhe vajzat janë të përgjithshme stërvitjes dhe besoj, shpresoj që do të vinë në formën e duhur. Ndërkohë, i pyetur nëse ka një datë përcaktuar për rinisjen e kampionatit, trajneri Leka përgjigjet. Të shi një datë është caktuar pak a shumë, data 6, por akoma nuk është dhënë verdikti përfundimtar, sidomos nga ana e qeverisë, që për mendimin tim është shumë të zgjat, sepse duhet se po këtë futboll, sidomos të femrat, po këtë futboll, veç dami bën futbolli femrave, mos zhvillimi i kampionatit. Vllaznia e femrave është shkputur 5 pikë nga skuadra e vendit 2 Apollonia dhe duket e sigurt në rrugtimin e saj drejt titullit të 7 kampion rallëzi.